Mediat italiane thonë se është mbesa e Enver Hoxhës, Ana Oksa më në fund të regon të vërtetën. Këngëtare e famshme me origjinë shqiptare Ana Oksa ka qenë e ftuar së fundmi në një emisjon. Këngëtare e famshme me origjinë shqiptare Ana Oksa jeton në Itali dhe gjithë karrierën e saj e ka zhvilluar në këtë vend. E pyetur nëse është e vërtet që ajo është mbesa e Enver Hoxhës, sipas mediave italiane, ajo shprehet se është spekulim. Ju e dini se një pjesë e medias në Itali, në vend që të informojnë, dizinformojnë, sajojnë histori, sajojnë farefis, nuk jeton, nuk vëzhgon. Fakti është që unë nuk kam të bëj mas pak me këtë histori. Unë jam goca e qazimit, nga kruaja ka thënë ajo. Jam prezentuar kështu me historinë e vërtet. Kam qenë femra e parë që kam hyrë në një xhami pikërisht këtu ku është historia e familjes time dhe historia e Shqipërisë, ka thënë ajo.